Me që jemi ende duke luftuar dhe duke u përballur me pandemin COVID-19, megjithëse janë më të pakta rastet, prapse prap lobimi për të vaksinuar, thirrja për të vaksinuar qof nga mjekët apo dhe organizatat qeveritare dhe uqeveritare në këtë rast edhe UNICEF-i ka bërë një punë të palashme duke lobuar në marrjen e vaksinave dhe pikërisht jemi në ditën e parë të Ramazanit dhe sa mirë që ta sqarojmë për gjithë ata besimtar rreth marrjes së vaksinës. Domethënë nuk e prish agjërimin dhe vaksina është e lejuar të mirret. Po. Që nga koha kur u shfaq edhe pandemia, pastaj erdhi edhe koha e muajit bekuar të Ramazanit në vitin 2020, ashtu, edhe që atëherë edhe dietarët muslimane kanë dhënë këtë përgjigje dhe është larguar kjo dilemë prej besimtarëve, pra edhe vaksina kundër kësaj pandemie, COVID-19, nuk e prish agjerimin. Prandaj sepse nuk është ushqyese në përbërjen e saj, prandaj është njësoj sigur se anestezioni apo vaksina tjera, cilat nuk kanë... Se kanë prish asnjëherë, kur kanë qenë ritual. Prandaj edhe bashkësia islame, edhe ne se imam në përgjamia tona vazhdimisht dhe vazhdojmë të bëjmë thirrje që besimtarët të vaksinohen. Dhe një numër i madh i tyre është vaksinuar deri më tani dhe shoh që ka prap interesim, mirë po ata cilët hezitojnë për shkak se është Ramazan dhe mos po i bëjt dëm agjerimit me vaksinim, i themi se nuk e prish agjerimin kjo vaksin, prandaj kushdo që e ka ndarë mendjen të vaksinohet, le ta bëj edhe gjatë Ramazanit pa kurfar problemi. Ne jemi shumë mirë njës, edhe qeverisë, edhe çdo institucioni, organizate, UNICEF dhe të tjerat, cilat që nga fillimi e deri më sot kanë punuar jashtëzakonisht shumë për vendisimin, sensibilizimin, sqarimin në këtë fushë. Prandaj edhe shihet që nuk është edhe një përqindje vogël që është vaksinuar edhe me dozën e dytë dhe shpresojmë që të vazhdojë ky trend sepse feja islami jep shumë rëndësi shëndetit njëriut, jetës njëriut, dhe e pam se sa të dobët janë njerëzit përball pandemive të tilla, sa që përball pandemive të tilla nuk ka të fortë dhe të dobët, nuk ka të pasur dhe të varfër, të gjithë janë barabartë, të gjithë janë njësoj, dhe gjithë janë, asnjën për i tyrë nuk është imun përball smundjeve të tilla, po mendoj përball pandemive, viruseve të kësaj natyre. Prandaj e kemi obligim që të ndërmarim, të arruajmë vetveten, shoqërinë, familjen, rrethin. E kemi përbërë gjithë ndaj të tjerëve, sepse nuk duhet për një ego tonë ta sistemi në popull ta marrim qafë dikën tjetër, sepse është përgjithësia jona dhe ndaj rrethit që na rrethon dhe është një thirrje shumë e mirë o që sa po e bëre, sepse bashkia islame në fakt prej fillimit e ka përkrah vaksinimin përkundër spekulimeve dhe propagandave që nga grupet e caktuara janë bërë që të mos mirret. Po. Edhe në për shumë xhami është praktikuar përveç ligjëratave dhe është praktikuar në oborrat e xhamive. Besimtarët janë vaksinuar, ka ardhur stafi mjekësor dhe aty i ka vaksinuar besimtarët. Ne kemi bindjen që shërimi është në dorën e Zotit, por e jona është që t'i marrim shkaqet për të ruajtur prej smundjeve të ngjitse, siç është pandemia dhe siç vazhdon të jetë ende prezente në mesin tonë. Prandaj i gjithë pushtetshmi, ai i cili ka ndorë shëndetin ton, jetën ton, të ardhmen ton është Zoti i madhëruar, prandaj ne i mbështetemi atij, pa lejen e tij, pa vullnetin e tij nuk ndodh asgjë. Prandaj jona është që ti marrim shkaqet për një jetë më të sigurt, për një shëndet më të mirë, duke krijuar siguri edhe tek shoqëria që na rrethon.